Kam dy pyetje thot, a mund të lexojmë Kur'an nëpërmjet telefonit? Absolutisht nuk përbën asnjë lloj problemi, nuk është patjetër që kur lexohet Kur'ani duhet lexuar në libër, mund të lexohet edhe në aplikacion. Dhe cilat sure nga Kur'ani i shkojnë të vdekurit? Nuk ka ndonjë argument në fen ton për një sure specifike që shkon sevapi për të vdekurit. Çdo pjesë e Kur'anit, nëse lexon fëmia për prindrit e tij, ndërsa njerëzit e tjerë ose bijat, niprit, mbesat, nuk ka problem. Ndërsa për njerëzit e tjerë, pastaj është çështje mëdhëbesh. Ka prej mëdhëbesh që e lejojnë dhe ka prej mëdhëbesh që thonë nuk ka argument dhe ky është mendimi më i saktë.